qenia ke për këtë mbledhje? Atëherë vetëm pak minuta më parë, dhoma kombëtare e avokatisë përmes sekretarit të saj të përgjithshëm na ka informuar që do të ketë një mbledhje të rëndësishme nga të gjithë avokatët që pritet të marrin një vendim në lidhje me mënyrën se si do të vijojnë në aksionin e tyre pas dhunës barbare të ushtruar ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, i cili mbron së fundmi edhe interesat e ish-kryeministrit Sali Berisha. Duhet theksuar se ditët e fundit janë avokatët e Durrësit, të cilët kanë marrë vendim duke bojkotuar procese gjyqësore si një shenjë revolte për dhunën e ndodhur ndaj avokatit, ku vetëm dy prej personave, organizatori Drita Nano dhe dhëndri i tij Dorian Alia, janë prapa hekurave dhe në masën e sigurisë arrest me burg, ndërkohë tre të tjerët janë në kërkim dhe nuk është bërë i mundur arrestimi i tyre, pavarësisht se policia ka vendosur si shpërblim për këdo që jep informacion një shumë të konsiderueshme prej 20.000 eurosh. Avokati i Mëngjesit për shkak të dhunës ndodhet në gjendje të rënduar shëndetësore dhe është nisur në drejtim të Greqisë me shpresën për të patur një trajtim më të mirë shëndetësor dhe prokuroria është duke vijuar hetimet për të hedhur dritë mbi motivet e kësaj ngjarje të rënd, edhe pse duhet thënë që paraprakisht lidhet me një kontratë që ai ka patur me tetë trashëgimtarët e një prone që i ka mbrojtur në proces gjyqësor dhe organizatori dhunës sipas hetimeve të deritanishme rezulton të jetë Dritan Nano. Dhoma kombëtare e avokatisë ka reaguar në fakt ditët e fundit duke dënuar aktin e rënd dhe duke kërkuar hetim të thelluar të rastit, por nga ana tjetër ka reaguar edhe në lidhje me disa reagime publike ku avokatët janë cilësuar si sekser dhe kjo gjuhë është konsideruar nga ana e kreut të dhomës kombëtare të avokatisë profesor doktor Maksim Agjia, i cili thot se kjo gjuhë ka nxitur më pas edhe njerëz të botës së krimit apo persona të tjerë të cilët janë mbrojtur nga avokatët që të ndërmarrin akte dhune ndaj tyre. Se cili do të jetë vendimi mbetet për tu parë, sepse avokatët do ta diskutojnë në një mbledhje të paralajmëruar në orën 11:30 minuta dhe më pas do të ketë një deklaratë nëse ata do të bojkotojnë proceset apo do të kërkojnë reagim në forma të tjera sa i përket ecurisë së këtij hetimi. Ndërkohë që hetimi është duke vijuar, ajo çfarë është e papranueshme dhe duhet thënë me forcë, askush nuk mund dhe nuk duhet të ngrejë dorën ndaj një punonjësi të ligjit, ndaj askujt, por sidomos ndaj një punonjësi të ligjit. E në rastin konkret duhet theksuar se ngjarja bëhet edhe më e rëndë për faktin se Sokol Mëngjesi u dhunua pikërisht në momentin kur la fëmijën e tij në kopësht në orët e para të mëngjesit në syrin e vjetra dëshmitarëve dhe ajo çfarë është trishtuese në fakt është se asnjëri nuk ndërhyri dhe në momentin kur Sokol Mëngjesi sipas pamjeve filmike bie për tokë për shkak të goditjeve që psoi nga i dyshuari Dorian Alia, personat pra që e dhunuan filluan ta godisin atë me shelma dhe e dëmtuan edhe më shumë çka e çoi gjendjen e tij në këtë pikë që në fakt shpresojmë që ai t'ia dalë dhe të mbijetojë nga ky akt i dhunës. Shumë faleminderit Klodi për gjitha informacionet. Faleminderit juve.